Me shqetësimin se mbyllja e kufive nga Maqedonia do t'i çojë refugjatët që ndodhen në Greqi drejt Shqipërisë për të vjuar më pas udhëtimin në Itali, Athina zyrtare është vënë në lëvizje. Burime diplomatike i thanë gazetës greke Tovima se ministri i jashtëm grek Nikos Kotsias do të nisë bashkëpunimin me fqinjët dhe ka planifikuar një takim me homologët shqiptar e italian Ditmir Bushati e Paolo Gentiloni në 7 prill në Athinë. Ky takim vjen pa kohë pas vizitës së Bushatit në kryeqytetin grek, ku në fokus ishte edhe kriza e migrantëve. Sipas gazetës, takimi do të fokusohet në zgjerimin e bashkëpunimit dypalësh dhe shkëmbimin e informacioneve të inteligjencës, por edhe mes autoriteteve policore. Shqipëria dhe Italia kanë firmosur një memorandum mirëkuptimi me qëllim mbikëqyrjen e përbashkët të vijës kufitare për të shmangur kalime të mundshme të refugjatëve përmes Italisë. Pak ditë më parë, në brigjet italiane u ndalua një skaf me emigrantë, u arrestuan dy skafistët, një shqiptar e një grek, por nuk ka pasur raportime për episode të tjera të ngjashme. Pas takimit të Sejentes, Ministria e Jashtme greke synon të arrijë një marrëveshje bashkëpunimi edhe me Maqedoninë dhe Bullgarinë. Kriza e emigrantëve mbetet shqetësim kryesor për shtetet e Unionit, ndërsa ka nisur zbatimi i planit për zhvendosjen e refugjatëve nga Greqia drejt Turqisë. Për çdo sirian të kthyer, vendet e Bashkimit Evropian të strehojnë një tjetër sirian që qendet në Turqi. E ndërsa është ende herët për të folur nëse marrëveshja ka dhënë rezultate, zbarkimet e refugjatëve në ishujt grek nuk janë dalur.